Përshëndetje, uroj të jeni të gjithë mirë. Tema për sot në fizikë është energjia që teqohet nga rrezatimi. Rezultatet e të nxënit janë këto. Pra, çfarë ju duhet të dini në fund të kësaj ore mësimore? Duhet të përshkruani si teqohet energjia termike nga rrezet infrakuqe, të shpjegoni si objektet futen ose ngrohen për të arritur temperaturën e ambientit, duhet të bëni parashikime dhe të paraqitni përfundimet. Në një ditë me diell, me rroba të errta, nëse qëndroni në diell keni vap, por kur hyni në hije ndjeni ftohtë. Kjo është një situatë problemore që ne po e marrim në shqyrtim. Atëherë bashkëbisedojmë rreth kësaj situate që shtruam. Nëse qëndroni në diell me rroba të errta keni vap, por kur hyni në hije ndjeni ftohtë. Pse ndodh kjo? A mendoni ose ngjyrat e objektit luajnë rol të rëndësishëm në sasinë e rrezeve infrakuqe që lëshojnë ose thithaj? A ndikon ngjyra ndërtesës në ngrohjen gjatë ditës dhe ftohjes gjatë natës? Këto janë pyetjet që ne vazhdimisht mund të bëjmë me vete. Atëherë, rrezatimi termik. Këta janë pikat kryesore të rrezatimit termik, pra të kësaj teme. Objekteve mund t'ju ulet ose ngrihet temperatura nga teqimi i rrezeve infrakuqe. Një objekt që përthith rreze infrakuqe do të ngrohet pasi fiton energji. Një objekt që lëshon ose rrezaton rreze infrakuqe do të ftohet pasi ai humbet energji. Kur një objekt pasqyron rreze infrakuqe, nuk kemi ndryshim temperature. Atëherë rrezatimi termik është një proces elektromagnetik që shprehet me emetimin e valëve elektromagnetike me gjatësi valore prej 400 nanometër deri në 4000 nanometër në formë të energjisë termike, pra të nxehtësisë. Trupi absolutisht i zi, trupi absolutisht i bardhë dhe trupi transparent. Atëherë, në një fletore ju mund të ktheni përgjigje këtyre pyetjeve për të parë nëse e keni ezauruar të tërë mësimin. Ku ndryshon temperatura nga energjia termike, nga se varet energjia termike, përshkruaj përcjellshmërinë termike me anë të një shembulli, përshkruaj mënyrën e teqimit të energjisë me anë të konveksionit me një shembull. Përshkruaj teqimin e energjisë termike me anë të rrezatimit termik dhe listo ndryshime ndërmjet tre mënyrave të teqimit të energjisë. Nëse arrini të keni përgjigje këtyre pyetjeve, atëherë e keni ezauruar të tërë temën. Për detyrë shtëpie, mbledhni informacione për burime të ndryshme të energjisë. Faleminderit dhe ditë të mbarë.